Tjetër çka kur folim për shqiptar, si kuptimin etnik, domethonë shqiptar kuptimin etnik, domethonë me pas babën shqiptar, etnik, domethonë me, që je me gjak, që janë, që s'ka dallim, si shqiptari në Kosovë, si në Maqedoni, si në Shqipni, si në Australi, në Amerikë e tjerë. Ka shqiptar në Amerikë, po s'ka komb shqiptar në Amerikë. Nuk Në Amerikë ka komb amerikan. Pa të janë... Ka komb, ka shqiptar në Kosovë. Po nuk ka kombi shqiptar në Shqipni. Kombi Jugoslav nuk ka ekzistu, as kombi Kosovor s'ka me ekzistu. Mos fol pa lidhje bre. Jo, ti po fol pa lidhje të nkuën. Për bes po. Unë po besoj që krejt çaj na. Qysh pa lidhje? Ti. Po e do me kriju një komb që nuk ekziston. Po nuk po du me kriju, u kriju o njeri. Jo se ekziston, veç me morën tonë. A ka kombëtare të Kosovës? Jo, nuk ka përfaqësuese ka. Kosova s'ka kombëtare. S'ka as teatër kombëtar të Kosovës. Jo. Vjen edhe përfaqësuese e Kosovës në futboll i thënë. A ka teatër kombëtar? Se për përfaqësuese në Kosovë të futboll mundën me lujt pa dash me fy, rom, ashkalit, egjiptian. Në Shqipëri nuk luajnë. Për pakica Në Shqipëri nuk luajnë. Prandaj se Prof, një pyetje. A duhet detyrimisht mu pajtu me ide? Unë me luajnë. Në Shqipëri, në Shqipëri luajnë përfaqësues pakicave. Po ti si njeh, se ti s'din me i dallu. Jo, e di shumë mirë me dallu. Po si dhe, si dhe. Po lejohet një pyetje, kisha pas dëshirë që nëse mundesh pak me ma elaboru. A duhet me doemos mu pajtu me një vendim që kanë marrë vite ma parë, 1911-ën, kanë vendosë shtetet tjera për neve, na me ju adaptu që asaj mu pajtu, domethonë me jetu që ashtu qysh ata kanë dasht. Unë po besoj që tash jemi goxha të emancipum. A duhet, a s'duhet, secili mundet me pas atë ideologjinë e vet, po një fakt notor, një realitet është që shteti i Kosovës ekziston, që qatë shtet e ka njoft Shqipnia, Po mëre. E kanë, domethonë, nuk e kanë njoft Serbia, nuk e kanë njoft Rusia, Kina, po e kanë njoft Shqipnia edhe 119 kombe tjera të botës. Kështu që ky është një realitet. Ka Teatri Kombëtar i Kosovës ekziston. Biblioteka Kombëtare e Kosovës ekziston. Nuk është mo bibliotekë krajinore. Na Po edhe kombi kosovar përbëhet prej shqiptarëve, s'përbëhet prej kinezëve. Ja, Kosovë, Kosovë është nocion gjeografik. Po ti, o, o djalë, a din me thonë një definicion për kombin? A, a ke kry naj, naj ditë shkollë, veç më intereson. Hajt thume, unë t'i tham një Po mos fol miliarda. pa lidhje, mos fol mu. E po, jo, po, Çfarë legoj mos fol pa lidhje mu. Jo, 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 jo. Ki kujdes qysh mos jesh. Erald, ju të ke guximin kështu. Erald, me marr guximin ose Erald, Erald, jo, Kuj po do me kallzu ti për shkollë për kësi sene? Bravo tua shkosh ti ku je mësu. Jo, Erald, prof, mirë, Monika, vazhdojmë te pjesa e jote. Kombi kosovar më është fitone, se ekziston kombi kosovar në pikë. Mirë, është mendimi i tij. Që secili duhet të respektu, ti mendon diçka tjetër, profa Trego pak respekt ndaj këtij gjokit që u Po ti trego respekt, ti trego respekt pak. Me mija dëshmorë kam dhënë jetën, nuk e kam dhënë jetën. Po unë e kam dhënë dëshmorë, ti ti po më kallzon mua. Po mos më kallzon ti mua për patriotizëm hiç. Të muaj ligjëratë për patriotizëm me dëshmi familjare, shoqërore e tëra. Nuk keni ardhur këtu me shit patriotizëm. Të lutem. Nuk ekziston po. kombi kosovar o pikë. Ai mendimi, mendimi i profesor. Po po mendimin që e kam krejt. I nderuar, mua e privat mendimin. Është është 118 kombe të botës. Jeni me 5-6 vjet me i farë komi busi. Ko kombi kosovar. Mirë, na jemi, na jemi 5 vjet që e duam shtetin e Kosovës, unë mendoj që jemi shumë më shumë. E kemi për nder që që e s'keni me arrit kurrë. Po kena me arrit me s'keni me arrit kurrë. Me çdo kusht. E ti deri me sa kundër Shqipërisë, kundër Serbisë, s'ta ka majt prapanica. Unë Kemi kujdes me Se s'ki luftu kundër Serbisë. Kum luftu ma shumë se ti. Ku ki luftu? Kum luftu ma shumë se ti. Kontributi jam më i madh. Tana shkrimet, tana senet mundohesh kundër UÇK-s me fol çka një zez. Kush? Pezhorativ. Më shpejt. Nuk kanë rregull, jes më shpejt, po janë me audio me zonë.